Sot na ndajnë vetëm 62 ditë nga 23 qershori, dita kur shqiptarët do të largojnë me votë kryeministrin e rënimit të vendit, Sali Berisha. Një ndër dështimet më të rënda të qeverisjes së tij, me pasoja fatale për jetët e shqiptarëve, ka qenë dështimi me sigurinë rrugore. Rrugët e Shqipërisë nuk kanë qenë kurrë më të pasigurta dhe më të përgjakura se sa gjatë të qeverisjes së Sali Berishës. Ditë për ditë shohim se si shteti është dorëzuar turpësisht para bilanceve tragjike me aksidentet rrugore. Qeveria e ka humbur betejën për të ulur numrin skandaloz të aksidenteve, si dhe shkaqet e tyre. Në programin e tij, Sali Berisha premtoi investime në sinjalistikën rrugore dhe atë të menaxhimit të transporteve, por mashtroi dhe sot jetojmë situatën më të rëndë që ka pasur ndonjëherë vendi në sigurinë rrugore. Sot Shqipëria ka 4 herë më pak automjete për 100.000 banor se sa në të gjitha vendet e Bashkimit Evropian, edhe ato të rajonit, dhe 4 herë më shumë aksidente për 100.000 banor. Qeveria ka ngritur një komitet, e quajnë Komiteti Ndërministror për Sigurinë Rrugore, që e kryeson vetë kryeministri. Në 8 vjetë, ky komitet është mbledhur vetëm një herë, në vitin 2006, dhe ndërkohë, si pas statistikave, çdo ditë një shqiptar vdes në rrugë dhe 3 të tjerë lagosa. Nga viti 2005, aksidentet janë rritur me 220%, po ashtu numri atyre që dëmtohen nga aksidentet, përfshirë këtu të vdekur dhe të plagosur, është rritur me 217%. Unë do t'ju të regojë dy grafik. Në grafikun e parë bëhet fjalë për numrin aksidentëve rrugore. Në vitin 2003 shënoheshin diçka rreth të 300 procedime penale për veprën penale të shkeljes së rregullave të qarkullimit rrugor, dhe në vitin 2012 shënohen mbi 1800 procedime penale për veprën penale të shkeljes së rregullave të qarkullimit rrugor. Ndërkohë, grafiku tjetër ju tregon viktimat, numrin e viktimave të ardhur për shkak të aksidenteve rrugore nga viti 2003 në vitin 2012. Në vitin 2003 shënoheshin 500 viktima nga aksidentet në rrugë, ndërsa në vitin 2012 e shihni një qartë edhe nga grafiku, shënohen diçka mbi 2500 viktima në vit nga aksidentet rrugore. Në programin e tij, Berisha premtoi se krahas investimeve do të shtoheshin fondet dhe do të përmirësoheshin metodat për mirëmbajtjen e rrugëve. Mashtroi, jo vetëm që nuk ka shtuar fondet, por në vitin 2012 mbylli edhe ndërmarrjen e vet me kombëtare të mirëmbajtjes së rrugëve. Sot, në vitin 2013, Shqipëria nuk ka asnjë metër rrugë të certifikuar dhe të plotësuar sipas standardeve të Bashkimit Evropian, siç e kanë në fakt të gjitha vendet e Bashkimit Evropian, ose që janë dhe kandidate për Bashkimin Evropian. Rrugët e Shqipërisë nuk kanë as elementët më minimal të sigurisë. Në programin për mirëmbajtjen e rrugëve të gjithë vendit, qeveria e dështuar e Sali Berishës ka vendosur vetëm 13 milion dollar, 1.3 milion dollar për gjithë zonën e Veriut dhe 9.000 dollar për rrugën e Kombit, ku sigurisht ka një element të pandashëm që është dëbora dhe vetëm për shkak të dëborës, mos të llogarisim asnjë gjë tjetër, fondi i mirëmbajtjes duhet të jetë shumë i lartë se sa kaq. Partia Socialiste është e vetëdijshme se aseti më i çmuar i vendit tonë janë qytetarët dhe është misioni i qeverisë të garantojë me çdo kusht sigurinë e jetës së tyre. Në 20 vjet janë shpenzuar miliarda dollar në infrastrukturë rrugore, por rrugët sot nuk ofrojnë asnjë siguri dhe as më pak komfort. Do të investojmë shumë fuqimisht në sigurinë rrugore. Ajo që do të bëjmë ne është ngritja e një qendre kombëtare të kontrollit të trafikut rrugor, ashtu sikur e ka gjithë bota. Sistemi arsimor shqiptar, publik ose jo publik, do të ketë një program siç e ka gjithë Europa të përshkallëzuar, nga klasa e parë deri në shkollën e mesme, veçanërisht për edukimin rrugor. Ndërkohë që në rrjetin kombëtar bazë do ta ripërtërim tërësisht në gjithë Shqipërinë. Me masat që do marrim në 2 vitet e para, do ta zvoglojmë me 20% numrin e aksidenteve rrugore dhe në mandatin e parë do të përgjysmojmë numrin e vdekjeve për shkak të rrugëve në Shqipëri. Faleminderit.